Jemi rikthyer sërish në Breaking, kam kënaqësin. Ditën e sotme të kem të ftuar në studio zotin Alfred Mojsiu, ish presidentin e Shqipërisë. Zoti Mojsiu, faleminderit, është kënaqësi t'ju kem ditën e sotme. Faleminderit juve. Zoti Mojsiu, ta nisim me atë që ka shënuar historinë, me pavarësinë e Kosovës. 15 vite pavarësi Kosova e ndërkohë, një sër sfidash e presin ende në formimin e saj si shtet, ndërkohë që ka dhe konflikte sa i takon Serbisë. Qëndrimin e Shqipërisë si vendi mik, vendi më i afërt i Kosovës, si e vlerësoni ju, president? Shqipëria gjithmonë e ka ndjekur problemin e Kosovës, se i dhimë si të Kosovë, se jemi të njëjtin trung. Dhe kujdesi, vëmendja, shqetësimi i Shqipërisë dhe i Shqiptarve nuk është vetëm në këtë situatë, ka qenë një kahershëm. E unë po të tregoj diçka. Unë kam qenë 18 vjeç, asë më vitit 36-37, e në shkollë tonë këndonim një këngë për Kosovë e Qeveri, Javdekje e Aliri. Dhe të në, kjo ka qenë në kohën e mbretërisë, kohën e Zogut. Dhe që atëhere, në shkollë tonë, njët dhe nëzësit, edukoheshim, jo vetëm për të harruar, që mos të harrojnë Kosovën, por edhe për të kujdesur, çdo bëhet, për të shqetësuar për të çdo bëhet në tashme. Pra, Shqiptarët dhe vazhdimësi. Gjatë luftës, kur ne luftonim bashkë me partizanët jugoslavë, unë kam qenë në Tiranë, në gjimnazin e Tiranës, dhe me ka pjesë në grupet ilegale, antifashiste, dhe në gjithmonë bërim pyetjen, çdo bëhet me Kosovën? Ko dhe ishim 13 vjeç, 14 vjeç këtu të mosh. Dhe gjithmonë ky shqetësim ka qenë. E shqiptarë duke filluar t'i kam moshat më të vogla. Sigurisht, edhe më vonë gjithashtu. Kur në të dhe njështë në filluan divizja madhe e njështë në Kosovë, Qeveria të eshme, ushtëria shqiptare, divizi e forësën e sajë dhe drejtim të kufirit me Kosovën. Dhe duhet të thënë, dhe atëhere, ushtëria shqiptare nuk ishte stangjen ato drejtime. Ti nga të edhe një që më morën masa dhe vendosën e partit tankiste në Tropojnë, në Kukës, në Përshkopi. Pra, gjithmonë ka qenë në apërsi, në ndjekje të shqetësimi që ka pasu Kosovo dhe probleme në saja. E aqë për tepër, kur Kosovo ushtirua, jo dinë që të luftë dhe Kosovo morën pjesë edhe Shqiptarë. Civila, ishë ushtarak, i luftuon, dërë dhe gjak, ka dhe dëshmorë. Ka shqetësimi a qenë marë popullorë për Kosovë. Dhe sigurisht që i gëzimi matë kër Kosova ushtirua. Kër Kosova kanë luftuar gjatë gjithë shekullit që ka qenë në robërinë serbe. Dhe asë njëherë nuk ka ndalur pushka në Kosovë. Ka pasur kryedhite të ndryshme, kundërshti të ndryshme, që pavarësisht nga masat që kanë marrë pushtetet ishë pushtetet e Serbisë, deri në ditët e vitit 56, 20 milion shqiptarë u ekstraduan në qonë Turki, jo e sve në Turki. Dhe me gjithë të, familjet Kosovare ishë një parim. Oda Kosovare ka qenë strumullari në mbajtjes gjatë patriotizmit dhe dëshirës për liri dhe pavarësi. Dhe
Sigurisht në atë kohë nuk ishte sala për bërkomponenës asë gjë hiqë, atë blidhëshin, burët e fshatit, diskutonin, dhe bëjnë angazhime, bëjnë 10 djemë për familje, dhe në një qëndarë, të rejtë për të punuar tokën, të rejtë për të shkuar në emigracion, të rejtë për të luftuar. Pra, sigurisht, kjo është dëshira e njerëzve, si e mendonin vetë populli shqiptarë dhe Kosovës, tatëve në tyre, dhe kjo dëshirë, kjo shqetësim, nuk ka heshtur, nuk ka prejtur asë njëherë. Deri sa, sigurisht, pa dhimën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa NATO, ose nuk mund të arriti do të di arriti. Po, sigurisht për të krijuar shtetë nuk shkollaj. Nuk shkollaj dhe ne kemi 110 vjetë, 110 vjetë shtetë, dhe prapë kemi problemat të njërë sa të duash. Jo më ata janë, e hidrë të thëmë, sa po këtë duan 15 vjetorin e shpallis përvërsis, me hidrë të thëmë duhet të thëmë që kam përnuar me këmë ngullje. Unë i pa të këshiluar, njërë kër isha Presidenti Republikës, të njeri Drugova, i thash, të një president, kam një shqecim duhet të thëmë, urdhëm të thëmë. Ju që tani, thash, i ndarë pozit-opozit. Êshtë normal e një shtetë demokratikë. Po i mëskini shtetë akoma. Filon i shtetë i njërë, pasaj filon i të davat një animet jetit. Se, në është në sëria e normal e në shtetë demokratikë. Në fakt, këto filluëm i njërë, i njëtë luftës. Dhe sigurisht, a do vazhdojnë të një. Dhe, unë do të dëshëroja, do të këshiloja, jo të dërpresin ato programet, por ka që gjerë janë madhore dhe ato janë shqetsime dhe detyre për gjithë, pa vërësisht ka në emri i partis, në qëllimit të objektive të partis, e kështu dhe rralë. Dhe sigurisht që sot është e kështë dhe një që e madhe dhe vëtën asociacionet, që dhjetë. Kjo është një problem shumë delikat dhe shumë i komplikuar për bindimit tim. Pse është i komplikuar? Pra sy se pse ideja këtë është që kryon një farë strukture bërna një shteti që nuk mund të temi një shtetë, po ka shumë një shmërimi në organizimin e tijet. Dhe praktikisht ne nuk e kemi masivën të këtë loj strukturë. Evropa ka shumë. E në Rumani, ka 1 milion e gjysë ungares, metru nga pasin u të sparë patrore. Masi u shperbër bërdëria së ungareze. Kje e gjithë shumë Slovakin, është rrethuar me minoritete. E kështu me rrath. Pra, strukturët e ndukë. Me gjithë dhe, kjo është një vendim që umor që umor, po është vendim, është një marveshe e firmosu nga dy palët. Atere kërë firmosë kjo, që do tjene në tërkimin një kam pasu dhe atë kohë dhe të usit kërë e asaj kohë e rafet. Për mua, kënë hedhër një hapë, jo të menduar mirë. Jo po të shikojmë. Po, e një kërkohë që me drejtë të kërkohë, qoftë nga sërbet, qoftë nga adatë të tonë, që zbatoni këtë marveshët. E sigurisht kjo këmgullja këta nishme, kjo të kjo një farë një një shqetsuse. Por ka një diçka. Luftën në Ukrajinë, tregoj që rusët janë në të dhëndim të papareshikushëm. Ata kanë interesa që krasë
luftës kërësore i Bergëtë Qenit dhe vatër të tjera lufte. Dhe vendin me përshtatëshëm është Balkani. Balkani njët dhe atë loftën e vjetër. Për që i baruti. Por, në fakt, luftat për Balkan, i kanë të bërë Balkanësit, për i kanë të bërë të shtyrë kanë tjerët. Dhe, sigurisht që do shumë e mundshme. A më te për Serbia, se unë shikoj nga herët, për të të përfetë Vučići, shumë e shqetsuar, për të që dhe bëjmë, presion në kemi, si të shkojmë, si të gjithim. Por i gjokë shumë thua, këtë dhe vetër që ka kërë gjeri. Kaj, kaj halë. Jo se është kundra, se sa e do, këtë punë. Po të përdej do fare nga Markosovën, të rikëthej prapë ati u ishte. Por, probleme e shë, po të qikosh mirë për berjen e popullatës në Serbi, pjesa rurale është më shumë vlerëson dhe, si të vësh, ka dashuri për Putinin, se sa për prezidentin e tyre të Serbis. Ata janë pjellorusë të thekurë, si e themin e gështë.